Mbështetje për opozitën shqiptare në betejën kundër narkoshtetit. Por, përveç kësaj, skandali, superskandali Rama Balluku, ka marrë përmasa të papara. Të dashur miq, për herë të parë në historinë e Europës, për herë të parë në historinë e vendeve të lira, një kryeministër padit gjykatën që pezulloi nga detyra zëvendëskryeministren hajdute, padit në Gjykatë Kushtetuese. Nuk ka ndodhur kurrë. Edi Rama u tha shqiptarëve se pezullimi nuk ka ndodhur ndonjëherë në Europë. E vërteta është që pezullimi nuk është i shpeshtë në Europë, sepse në Europë sapo ngrihet një akuzë, i akuzuari jep dorëheqjen dhe pret sqarimin nga drejtësia të problemit. Kurse në Shqipëri, jo vetëm që nuk jep dorëheqjen, por merr mbështetjen e kryeministrit për të paditur në Gjykatë Kushtetuese. Pra në Gjykatë Kushtetuese nuk shkoi Belinda Balluku e pezulluara, por në Gjykatë Kushtetuese shkoi Edi Rama dhe në mënyrë absolute, jo tashmë për vlerësimet apo sentimentet që ka ndaj Ballukut, po fund e krye për shkak të problemit madhor të vet se ai është bashkautor në këtë në këto vjedhje të mëdha, është ai që dërgoi Ballukun në Ankara dhe takoi kompanitë turke të cilat morën 50 milion euro më shumë për tunelin e Llogarasë sesa kompania që de facto ndërtoi tunelin, që paraqiti një ofertë 50 milion euro më të lirë. Pra, kemi një kalbëzim, kemi një shkërmoqje, kemi një rrokullisje të pashpresë të regjimit narkoshtetit. Ndërkohë, Partia Demokratike ka filluar analizën e saj pas këtyre proceseve që ndodhën pas publikimit të raportit përfundimtar të ODIHR-it dhe rezolutës së miratuar në San Paulo të Brazilit nga CDI. Tani unë mbetem i hapur për çdo pyetje që ju të dëshironi. Albo Meta, herën e kaluar thatë se do të filloni takimet dhe foltoren në çdo cep të Shqipërisë. Deri më tani jeni përqendruar vetëm tek ajo e kryeministrisë. Këtë javë fillojnë foltoret në çdo në Shqipëri, në jashtë Tirane. Dhe do vazhdoj në të gjithë vendin. Elidor Zera, Mesazhi i Sekretarit Amerikan të Shtetit, Marco Rubio, përveç urimit për 28 nëntorin, kishte edhe një mesazh të drejtpërdrejtë për luftën e munguar në Shqipëri ndaj karteleve e trafikut të drogës dhe grupeve kriminale ndërkombëtare, pasi aktualisht kjo është një front kryesor i SHBA-ve. Ky mesazh duket se është një mënyrë për t'i thënë Edi Ramës se ti ke lidhje me ta. Si e komentoni ju, zoti Berisha? Lidhjet e Edi Ramës me kartelet e drogës tashmë janë të padiskutueshme. Ata të cilët presidenti Trump i ka cilësuar si organizata terroriste, si Sinaloa e Meksikës, kanë qenë të pranishëm në takime me Edi Ramën, kanë përfituar licenca kazinosh dhe hotelesh. Përveç kësaj, përveç kësaj, charteri nga Tirana në Aruba me qeveritarë shqiptarë të del të ku mundet vetë Edi Rama, por nuk e kam të dhëna të, të sakta, për t'u takuar me bosët e karteleve të drogës në Aruba, janë dëshmitë më flagrante të bashkëpunimit direkt të Edi Ramës me kartelet e drogës. Unë duhet t'u them ju se. Ergys Agasi është bërë famoz në mbarë botën dhe në këtë kontekst mendoj se mesazhi i urimit të sekretarit Rubio, por edhe presidentit Trump, prek apo trajton problemin më themelor që kemi sot ne si komb dhe si vend, drogën dhe krimin dhe luftën kundër tyre. Kjo përbën një inkurajim në përpjekjen tonë të madhe për të shpëtuar shqiptarët nga ky regjim i bazuar në drogën dhe krimin. Marçel Çelo, një nga pyetje, një nga pyetjet e mia, Sali Berisha, është se kur do të jepni dorëheqje nga Partia Demokratike, nga të gjitha funksionet e saj. Të hapet rruga për zgjedhjet e reja në PD. Gjithë kasa e vjetër duhet të largohen nga PD-ja, të rinj duhet të marrin dhe të udhëheqin PD-në drejt fitores. Nëse keni burrëri, ktheni përgjigje. Faleminderit.